Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mësojni para se të jetë vonë, ja dëmet që shkakton kolesteroli i lartë të gzemra dhe truri. Nivellet të kolesterolit në organizëm shpesh anashkalohen. Me gjitha të, nëse nivellet e ti i njërohen, A të herë, rezikuja atakut në zemër apo i shemisë është e për i lartë. Pra, kolesteroli i lartë dëmtonë rëndë shëndetin e zemrës dhe të trurit. Sëmundit kardiovaskulare janë shumë të përhapura në vëndin tonë dhe zënë një vënd kryesor në barën e sëmundjeve vdekje prurëse. Autoritetet kanë identifikuarë, Kolesterolin e lartë si një prej faktorve të rezikut për shfaqen e sëmundjeve të zemrës. Faktorët të tjerë janë tensioni i lartë dhe obeziteti. Në këtë artikull do të mësoni për mënyrat se si të kuptoni nëse jeni të prekur nga kolesteroli i lartë. Faktorët e rëndëstishëm të rezikut Njëri mund të mos jetë në gjëndje të kuptoj nivelin e kolesterolit në gjak pa kryer analizat e gjakut. Këto të fundit janë të vetmet që mund të përcaktojnë nivelin e sakt të kolesterolit. Me gjitha të, nëse njëri mund të kryoj një ide për kolesterolin në gjak duke mbajtur në konsiderat faktorët e rezikut. Mungesa e aktivitetit fizik, ushqyërja e keqe, duhan pyrja, disa medikamente, mosha, faktori genetik, pranjia e sëmundjeve si diabeti apo sëmundjet e tiroides. Këto janë faktorët kryesor të rezikut të sëmundjeve që rrisin predispozitat e njëriut për të prekur nga kolesteroli. Ndo se mosha, gjinia dhe faktori genetik janë të pandryshueshëm, ka dy faktor të rëndësishëm që mund të shmangen ose regulohen. Njeriu mund të angazhojt në aktivitetet të përdiqme, të aktivitetit fizik dhe të ushqehet shëndechëm. Qëfar ndoth nëse nuk kontroloni nivelin e kolesterolit? Disa njërës kanë tendencën të anashkalojnë ose të injërojnë kryurin e analizave për kolesterolin me pretendimin se ndihen mirë. Nivelli lartë i pa i lipideve në gjak mund të shkaktoj komplikacionet të rezikshme. Një prejtyre është së mundja kardiovaskulare. Depozitat e kolesterolit blokojnë e në të gjakut dhe rrisin gjasat e atakut në zemër ose i shemnis. Këshilla kryesore e ekspertëve është që të kryeni analizat e kolesterolit dhe të merni trajtimin e duhur në të mirë të shëndetit. Këto janë shenja që shfaqen në trup nga nivelli lartë i kolesterolit. Kolesteroli është një loj indyre e domozdoshme për funksionimin e trupit që prodohet nga 2 të tretat e mëlqis dhe nga ushqyërja. A i është i pranishëm në sti përfaqen e brëndshme të që duke ju dhe natyre, fleksibilitet dhe fuqi dhe agentëve të jashtëm dhe prues. Egzistojnë dy lojët të kolesterolit, i mirë dhe kolesteroli i keq. Ky i fundit arrin që të bllokoj gradualisht arterie duke formuar në brendin e tyre pllaka gjaku toksike. Dieta e varfër ushqimore, stresi, trashëgimia gjenetike, sëmundje të caktuara, sëmundje të veshkave dhe tiroideve, duhampirja, konsumimi i alkoolit, hipertensioni, diabeti, mbi pesha, janë të gjithë faktorë që bëjnë aleancë me kolesterolin e tepërt, duke rritur rëzdiqet për së mundjet kardiovaskulare. Dhimbje koke dhe të vila Duke qënë se kolesteroli lartë depozitohet në arterje, qarkullimi gjakut filon edhe nga dalsohet Pas një ndërpritet, furnizimi me oksigen, që ka më pas dhimbje të forta koke, humbje e dhe ndjesti të her dhe të vjelash. Probleme me shikimin Nivelli lartë i kolesterolit në organizëm ndikon drejt për drejt në një ndërshqistat kryesore, ato të të parit. Njërësit të cilët vuajnë nga kolesteroli, kanë irritim të vazhdu e shumë të syve, të cilët që ditërisht marë një loj hijeje të verdhë që vesh bardhemën si dhe shikim të turbut. Kapslëk ose konstipacion Akumulimi i lipideve në gjak dëmton sistemin tretës duke ullur aftësine ti vepruese si pasoj keni probleme me jashqitjen, si dhe urinim të pavullnetëshëm. Dhimbje në kraror, kolesteroli lartë në gjak bën që arterjet të pompojnë më shumë vështirësi gjakun për në sistemin e hapur të qarkullimit. Si rjedhoj, rezikoni të keni tension të lartë të gjakut dhe shtrëngime therse në gjoks probleme me lëkurën. Nuk është rastësi që personat të cilët ka nivel të lartë të kolesterolit në gjak të kenë probleme serioze me lëkurën. Njolla të më të kuqe në pjesë të ndryshme të trupit, kruarje dhe zona të inflamuara. Kolesteroli tek gratë, si ta kuptoni dhe kujdesi që duhet të tregoni. Ekspertë të thonë se akumulimi i kolesterolit në organizëm dryshon të këbura dhe gratë, në rastin e gruas nivelli i kolesterolit është më i lartë gjatë shtazanis dhe menopauzës. Tu janë shkacet e kolesterolit të lartë të këgratë. Gratë grat përbalen me disa faktore reziku të kolesterolit të lartë para dhe pas menopauzës. A i është me i lartë kur gruaja kalon të 50 djetat. Përveç menopauzës, në nivelli i kolesteroli të kërganismi i një gruarje rritet si pas këtyre faktorve. Shtatëzania, gjatë shtatëzanis, nivele e estrogenit në organizmi e grave dhe hormoneve të tjera janë shumë të larta. Kolesteroli rritet, jo vetëm si pasoje nevojës, për formimin e placentës, por edhe proceseve të tjera transformuese që ndodhi në trupin e gruas. Kontraceptivët, përdorimi i këtyre pilulave të pastura me hormone, ndikon në nivellet e triglicerideve dhe të kolesterolit duke shkaktuar rritjene me një të ti. Hipotiroidismi Ekspertë thonë se gratë që vuajnë nga hipotiroidizmi kanë një metabolizëm më të nga daltë. Problemet me tiroide ndikojnë aftësin e mëlqis për përpunimin e gjakut dhe si rjedhoj në në rritjen e nivelit të kolesterolit. Veshkat Gratët cilat vuajnë nga sëmundje të rëndat të veshkave përbalen me një akumulim Në rritit të lipideve të gjakut, kjo ndodh sepse veshka të kanë të vështirë që të përpunojnë lipidet si që duhet. Mbipesha Mbipesha shkakton një rritit të me një hershme të niveleve të kolesterolit, a i në të gjakut duke rritur rezikun e blokimit të tyre dhe së mundjeve të zemrës. Për ullin e nivelit të kolesterolit, ekspertët të rekomandojnë konsumimin e frutave të pyllit, avokado, arra dhe vaj të ullirit. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftëm gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e pat video në tonë shpërndajeni këtë video në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falimin derit!